pas ndarjes nga muzik, Loredana ka qenë shumë e komentuar në lidhje me jetën e saj private. Se fundmja e ka postuar në Insta Story një shprehje, e cila ka ngritur shumë dyshime se kujt mund t'i drejtohet me këto fjalë. Nëse ti nuk më motivon mua, nuk lutesh për mua, nuk më do, ose përpiqesh të marrësh para nga mua, ti je një shpërqendrim. Kujtojmë se pak ditë më parë, Loredana lançoi këngën e saj në bashkëpunim me Noizin, por nga ana tjetër, edhe ish partneri i saj Mozik, lançoi një këngë me Butrin Timirin dhe Tajnën.